Ornila, të të pyes pak, ndoshta lidhur dhe nga kjo që çfarë tregoi edhe doktori për eksperiencën e Shqipërisë. Është njësoj ema, e ka dhe ema këtë lloj informacioni që njerëzit ne po shihni, nuk e di nëse na e po e ndiqe edhe pamjet e cilat po transmetonin, ishin disa persona të cilët e përdorin Ozempiku në videot e tyre në TikTok e shfaqnin dhe madje e promovonin si një lloj metode për të dobësuar. A është ema në dijeni të kësaj situate dhe ka nisur ndoshta një lloj fushate ndërgjegjësuese apo një lloj kontrolli, një lloj ndoshta dhe ndalimi të këtyre videove se sigurisht gjërat cilat kanë bënë me shëndetin e njeriu dhe mund shkaktojnë efekte sikurse the deri në vdekje, duhet jenë të kontrolluara. Po. Për sa i përket, pra si u shpjegua edhe më përpara, Ozempiku është ka indikacion për të përdorur nga personat me diabet të tipit 2, por është përdorur shumë off label, pra dhe për persona duke parë se pra efekti ka qenë i asaj që ti ndihesh shumë shpesh i ngopur, bie nga pesha të tjera, është përdorur dhe nga persona pra që kanë një BMI më të lartë se 30 ose BMI 27, por që kanë edhe një komorbiditet tjetër. Tani EMA ka licencuar dhe medikament tjetër që quhet Vegovi, ka të njëjtin ingredient apo lëndëve pruese si Ozempic, por mund të miret pra dhe në sasi më të larta. Ky medikament është i sigurt për të përdorur për persona të cilët janë pra mbi me një obezitet edhe një BMI mbi 30 apo siç e treguam përpara mbi 27 dhe me një komorbiditet tjetër, pra domethënë një sëmundje tjetër, për shembull janë prediabetike dhe të tjera. Por gjithmonë kjo bëhet në le të themi në përkujdesjen dhe në këshillimin e mjekut. Pra mjeku duhet të bëj, siç u përmend më parë dhe nga doktori, disa analiza për të parë pra se pacienti është i aftë dhe është dhe ka mundësi ta marrë këtë medikament. Mundësi shëndetësore. Gjithashtu, ky kontraindikohet dhe të duhet bërë kujdes dhe për femrat në moshën e reproduktivitetit, që të thotë duhet bërë shumë kujdes për të femrat, sepse akoma nuk dihet efekti në qoftë se femrat të cilat kanë dëshirë të mbeten shtatzan apo mbeten shtatzan, si është efekti i këtij medikamenti. Pra mund të ndikojë. Për sa i përket embrionit. Po, mund të ndikojë tek embrioni. Embrioni ne nuk kemi akoma evidenca se mund të ndikojë, por janë parë në studimet që janë për në kafshë, pra është parë se ka një toksicitet pra tek embrioni në kafshë. Pra këto femra duhet të bëjnë shumë kujdes dhe rekomandohet që të përdorin kontraceptiv ndërkohë që e përdorin këtë medikament. Ky medikament nuk është medikament thjesht që ti duhet të përdorësh për të rënë disa kile sepse ndihesh pak mbi peshë. Pra ky është një trend shumë i gabuar. Ne, siç e tregova përpara, kemi kampanjë informimi të pacientit, por pacientët pra duhet të bëjnë edhe vetë kujdes. Pra duhet të mendojnë se ky është një ilaç, pra është një medikament, nuk është thjesht një suplement që ti e merr dhe të ndihmon të biesh pak në peshë. Efekti është për aq kohë sa ti e përdor medikamentin. Ideja është që personat të cilët pra janë obez dhe rrezikojnë të kenë për shembull në të ardhmen hipertension, të zhvillojnë diabetin e typit 2 e të tjera dhe të tjera. Ideja është që ta të ndryshojnë stilin e jetesës, po ashtu duke marrë medikamentit, pra të bëjnë edhe palestër, pra të shkojnë në palestër, të bëjnë aktivitet fizik. Pra kjo është e gjithë ideja e përdorimit të medikamentit. Nuk duhet abuzuar në asnjë moment, sidomos duke marrë parasysh efektet anësore që mund të japi medikamenti, por dhe faktin që është një trajtim i përkohshëm ose për aq kohë sa ti e përdor medikamentin.